Dukuria e mos respektimit të regloave dhe shenjave të komunikacionit vazhdon të jetë prezente në rajonin e Pologut, po ashtu nuk është në nivele dhe vedia dhe kultura gjatë pjesmarjes në komunikacion edhe kras aktiviteteve të shpeshta kontroluese dhe preventive që i indermer policia e tetovës, sidomos gjatë muajve të kaluar. Individ vazhdojnë që të sile në mënyrë të papërgjeshme dhe në këtë mënyrë rezikojnë sigurinë e tyre dhe të pjesmarzve tjerë në komunikacion. Gjatë ditës të djeshme në tetov janë zbuluar dhe sankcionuar në mënyrë adekuate 25 loje të kundërvajtjeve, paleje për vozitje nënd dhe poaq me regjistrim të skaduar, dukuri këto që këtë, këtë, këtë vitë shënojnë rritje. Këto kundërvajtje dhe të tjera janë rumbullaksuar me 25 gjoba për pages të dënimit dhe 20 dënime me flet pages. Në kontrole që u realizua në rajonin e Gostivarit janë konstatuar 25 kundërvajtje. Ndryshe brenda tre muajve me rimanga në rajonin e Gostivarit ka më njanuar 122 vetura. Këto aktivitetet janë dërmarë në kuadrë të masave për vendosje të njërejnë dhe më të mirë në këta dy qytetet të pologut.